Me pak fjalë po e paraqesim biografinë e gazetarit dhe pedagogut Agim Neza. Agim Neza u lind me 12 qershor 1962. Kreu shkollën 8-vjeçare Asim Vokshi në Bajramçor të Malësisë së Gjakovës, kurse shkollën e mesme të gjuhëve të huaja e kreu në Tiranë. U diplomua për gjuhë dhe letërsi angleze në Fakultetin Histori Filologji të Universitetit të Tiranës. Punoi si mësues i gjuhës angleze në Gramsh. Paralelisht, përkthen dhe shoqëron grupe turistike anglisht folse prej vitit 1985 e deri në mesin e viteve të 90-ta. A i punoj si redaktor i gazetes Alternativa Socialdemokrate. Për post që kishte diplomuar në gjuhën angleze, a i po ashtu kishte vazhduar studimet si jurist dhe diplomohet në Universitetin e Tiranës. Ishte këshilltar juridik në Ministrinë e Drejtësisë në gjysmën e dytë të viteve të 90-ta. Këshilltar juridik dhe zëdhënës i Prokurorisë së Përgjithshme të Republikës së Shqipërisë në vitet 1997-2000. Ishte këshilltar diplomatik dhe zëdhënës i Ministrisë së Jashtme në vitet 2000-2002. Agimi ishte këshilltar i Kuvendit të Shqipërisë nga viti 2009 deri në vitin 2014. Po ashtu ishte kryeredaktor i gazetes Koha Jonë në vitet 2013-2014. Si pedagog i komunikimit në katedrën e gazetarisë në Universitetin e Tiranës, punoi që nga viti 2004 deri në vitin 2014. Pas vitit 2014, Agim Nezaj shpërngulet për në New York dhe vendoset me familjen e tij në lagjen Bronx. Agim Neza luftoi me një sëmundje shumë të rëndë, për të cilën mjekët nuk i kishin dhënë shumë afat në Shqipëri. Por këtu, rreth 2 vite Agim Nezaj u përball me këtë sëmundje dhe her pas here njerëzve të tij të dashur u jepte shpresë se e ka fituar luftën me këtë sëmundje shumë të rëndë. Me 16 maj të vitit 2016, zemra e Agim Nezajt pushon së rahuri, por ai në familjen e tij, shoqrinë e gjithë dashamirët lanë kujtesë, shoqrinë e mirë lanë kujtesë emrin e mirë të një malësori të Gjakovës. Pas vetes Agim Nezaj la gruan e tij Ermirën dhe vajzat Ervija 11 vjeçare dhe Edona 12 vjeçare. Jemi mbledhur sot i dashur shok, i nderuar mik, si vllai ynë Agim Neza për të përcjellë për në panteonin e pavlefshisë ku ngrite veten me emrin dhe shembullin, me punën e me veprën tënde të pavlefshme. Na le Agim i dashur në kulmin e pikurisë intelektuale, në majën e projekte të mëdha në shërbim të vendit të popullit tënd, në zenitin e krimtarisë që e fillove qysh në moshë të re. Në të mirë të familjes tënde shembullore, në të mirë të gjithë neve, në të mirë të Shqipërisë sonë të bukur dhe të betha dhe tënd të dy të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po në lea gjemi në ndërruar në kohën kur të gjithë ne kishim më shumë nevoj se ti për ne. Kur të gjithë ne kishim më shumë nevoj për shambullin tënë të lartë si birin ndërruar i Bajram e Zoj Nezës, i krejt Nezajve të ndërruar, si bashkërt i Ermirës, dhimjas cilës për ju mori për masa legendare, si prind i dy vajzave mërkullushme. Si vla, jo vetëm i Agron Nezës, që bashkë me mjekësin të dipërës amerikane bënd pa mundurën, të mos lëshonte, por edhe të gjithë neve e mira bashkëkombasve tu, përpendën tëndë të artë e menjën tëndë të ndritur. Fli qedë, birë ndëruar i malësisë së Gjakovës. Sepse ajo që barë ti për perlen tonë natyrore, Tropojën, ajo që barë për nanën tonë, Shqiprinë,
e për Kosovën, për mbarë shqiptarët, do tjetoj në jetë tjetëve. Do tjetoj në odhërëfysit tue për bukurit pralohet malësis Gjakovës e Shqipërisë. Do tjetoj në odhërëfysit tuaj në rrugën e jetës. Do tjetoj në shkrimet e mendimet e tua demokratike për parimtare në gazetat e ekranët shqiptare. Do tjetoj në mendjet e studentëve e kolegëve të tu në fushën e komunikimit dhe medias shqiptare. Do tjetoj në deklaratat e tua juridike si zëdhënës e këshilltar në Ministrinë e Drejtësisë e Prokurinë e Përgjithshme. Do të jetoj në deklaratat shëmbullore tipike anglosaksone të diplomacisë shqiptare e më gjerë. Do të jetoj në këshillat e vyrat mantra në kuvendin e Shqipërisë në kohë tepër të nxehta e situatës të vështira. Do të jetoj në mendjet e zemrat e shokëve e miqve, dashamirëve, të njohurve të panjohurve, sepse ti asnjëherë nuk ditet bash armiq, por vetëm miq e shok. Stërnip i Ali i Bërnezës nga babaj, i Salimanit e Abdi Bajramit, i Hajdarmata nga nana, Agimneza do tjetojnë mesazhet e larta qytetare dhe veprat e tij të çmuara. Agimneza lartove edhe më shumë traditat më të mira, zakonet më të vëra, virtitet më të ndrytëra të paraardhësve dhe familjes tënde të nderuar. Kudo e kurdo, Agimneza dëshmove respekt e besnikëri për shtetin e popullit, për drejtësi e barazi. Asgjë nuk vlen më shumë se shambulli jetë madhor e faqa jote e bardhë. Agimneza, që një gjallë e vllaj shkëlqyrë, një bashkëshër shambullor, një prinë si ai, një shok e mik i vërtet që kur nuk diti të flasë keq për këtë ose atë e në asnjë situatë. Kur nuk diti të ngrej zanë as të thyj tavolina me grushtin e ti, fjala e ti peshonte më shumë se çdo grusht e çirrje. Vepra e ti peshon sa malet e shkëlqenit e kollac, jezercës, ishte më fort se më e hekurave. Shoqja e tij e jetës, Ermira, ka vetëm një ankesë për argim. Pse më tradhtova Agimneza? Pse më la vetëm? E nuk le të shijojmë me gëzojmë së bashku deri në fund të jetë bashkë me vajzat. Pse më ragim? Jo vetëm Bajramneza e nënzoja, bashkëshortja Ermira e dy princeshat e saj, jo vetëm vëllaja Groni e të afërm të tyre, por kush do e ka njohur dhe takuar qoftë edhe një herë vetëm me Agimnezën, kemi të njëjtën ankesë. Të gjithë jemi kryeshëndosh në këtë natë të zezë. Të gjithë kemi vetëm një ankesë për ty, na le shpejt, para kohë. Pse na thrathtove, o Agimneza? Na le mesazhe të mëdha qytetarie, faleminderit. Na le mesazhe të mëdha, por edhe zemrat e thyra, o Agimneza. Ndaj Bajramneza e nënzoja, vlla Agron e shoqja e tij e jetës Ermira, vajzat e tij, të afërm të fizit Nezaj, shokë e miq, vëllezër e motrat panishëm në këtë ceremoni për qelje, bëhoni e qëndroni të fortë. Qëndroni të fortë sepse nuk jeni vetëm në dhimbjen për Agimnezën. Krejt Shqipëria, Kosova, Maldësia, Maqedonia, shqiptarët kudo në botë janë me ju e me ne. Të gjithë jemi për kryeshëndosh sot. Ndaj shok e vlla Agimneza, ti je do të jesh gjithnjë me ne deri sa ne të gjithë të vim tek ti. Ndaj nuk kemi lëm të mirë për ty sot e shok. Mirupafshim shok e vlla nga gjaku e nga zanati Agimneza. Drit pas shpirti, vepra, trashëgimia, mesazhet e tua për gjithnjë. O, agim i Birizojes, ne po të lëmë në shpinë e amshushme, ndërsa ne po këthemi në shpijat e përheshme, ku edhe një ditë ne do të vim pas teje, dhe s'do të marim asë zëmë e veti, për posë veprave tonat mira, apo të këshia qofsh në to. Shpresojmë nga i madhi, zëtë që vepra tue të jenë ato veprat të cilat jenë të shkëllqyra, dhe veprat të cilat zotë i blerë së lartë. Logaria jo të qofte letë, e Zoti bafte rahmet dhe mëshirë në shpirtin tonë. Të ndëruar vëllezër, familja Neza inshallah Zoti e forcon me sabër. Edhe ju falenderoj për pjesëmarrje. Ky është i fundi
i ceremonisë motore për të ndjerë nga gjimneza. Në vazhdim, zënë Leza dhe të falenderojnë. Nëmën të familjes dhe të vlaznisë Nezaje, ju falenderojnë nga zema për këto, për ardhin tuj dhe për mushlimin që nga batë këto 2-3 ditë. Humja jona shumë e madhe, është e pazë mësushme, por me mendimin e juj dhe bëjmë gajret. Ju falenderoj edhe një herë. Gjithve. U kujtoj varë gjithëfisht, leti kjoft, ndi varë lendina, buti shkoft, moti estina. Spari unë doja të ngushloja familjen me shpirë të them këte, sepse Agimi ka qenë jo vetëm kolegu im, po ka qenë dhe miku im. Kam pas fatin të njohë Agimin pas viteve 90, por veçanërisht kur unë shkova në Tiran, nga Rrethet shkova në Tiran dhe drejtova gazetën e përditshme Republika, dhe Agimi atëherë ishte zëdhënës i Ministrisë Drejtësisë. Por e kam njohë edhe në rrethana tjera Agimin si njëri të publikut, si pedagog, si zëdhënës, si njeri. Ne përcollëm sot Agimin me dhimbje dhe prania jonë natyrisht nuk e kthen Agimin, por dhimbja, lotët ishin të papërmbajtshëm. Unë mendoj që ike Agimit, ike e parakoshme, la mesazhet forta për ne kolegët e tij, por la mesazhe edhe për marrëdhëniet që duhet të ketë njeriu me shoqërinë. Agimi punoi me shumë ministra, Agimi punoi dhe bashkëpunoi me shumë redaksi gazetash, por ai asnjëherë nëse ti nuk e njeh nga afër, nuk e kuptoje se kujt force politike i përkiste Agimi. Ai ishte në kuptimin e plot etaloni njeriu i intelektualit dhe ike ati vërtet në ka prekur, ndje e mirë që e kam njohur. Takimi i fundit me Agimin ka qenë në 2014, ndërsa mesajin e fundit e ka marrë një qeshor të vitit 2015, kur unë martova djalin, dhe mesajin e Agimit e ka mende në Facebook, një mesaj i ngrohtë njerëzor që ti nuk e kupton që pas ati shpirti që të uron, është një shpirt që vuan, një shpirt që e përballoi deri në fund me një stoicizëm të veçantë, duke mos e shpreh urdhimin para prindërve, para fëmijëve, para së shoqes. Ai ishte vërtet modeli njeriut. Në përcjellje do të thosha, Agim do të na mungosh dhe do ta ndjem shumë mungesën tënde. Agim Nezën e kam njohur për një kohë shumë të gjatë. Ne u rritëm në një qytet, ne luajtëm në një qytet, ne mësuam në një qytet. Dhe realisht në kujtimet e mia janë shumë gjëra të cilat e veçojnë, po edhe e ruajnë dhe e mbajnë Agim Nezën si një simbol të një djali të gjallë, të dashur, simpatik, aktiv në gjithçka dhe për gjithçka, por edhe një prej atyre që dinte ta bënte diellin kur ishte për diell, po ta bënte edhe shiun kur ishte për shi. Pra Agim Neza ishte kudo i mishëruar dhe kudo i pëlqyer dhe i pranuar. Kështu rrit dhe pak a shumë ai Agim mbeti deri në sekondat e fundit të jetës së tij. Me të gjitha këto cilësi që ai pati dhe që i shfaqi, që i tregoi me shokët dhe me miqtë e tij, me të afërmit dhe me njerëzit e tjerë, të cilët i takoi, me të cilët bashkëbisedoi, me të cilët udhëtoi një jetë, ai i pasqyrë këto cilësi dhe mbetet gjithnjë një njeri respektuar, një njeri dashur, një njeri që të gjithë, siç themi ne në anët tona, ishte për t'i hequr kapuçin. Agimi u rrit në një familje që dhe atë kam pasur fatin dhe rastin ta njoh nga afër, ku më së shumti u bë, si thosh,
kopshti ku ai kultivoi, ku i rriti, ku i skaliti, ku i kultivoi këtë cilësi dhe e formoi qenjen e tij, personalitetin e tij. Nga njëra anë urtësia e babait, mençuria, por edhe largpamësia e tij. Dhe në anën tjetër butësia dhe ëmëlsia me cilën nën Zoja e rriti dhe edukoi djalin e saj. Bën dhe kriju një agim që të ishte si një lloj dhurate edhe prata për familjen, por edhe me njerëzit, edhe me shokët, edhe me miqtë e tij. Dhe për këdo që ai pati rastin të punoj, dhe për këdo e me këdo që ai pati rastin të bisedoj. Agimneza kishte në vetvete ose si zënte në vete karakteristikat më të mira të këtij fisit të madh, po edhe të njohur të malësisë Gjakovës. Në shumë raste, duke bërë shaka me të për ndonjë moment që ishte krejtë rrallë ta shikoje, domethënë jashtë natyrës së tij paqësore, jashtë natyrës së tij, domethënë të ëmbël, por që revoltohej nga një padrejti, që revoltohej nga ndonjë gjë që vërtet, jo vetëm atë, por godosh që thonte, ai reagonte. Reagonte dhe duke sikur qëndronte prapë mbi atin në cilin u rrit stërgjyshi i tij. Ali Ibra. Por edhe më vonë, Agimneza, duke kaluar një nga një stacionet e vrullshme, por edhe dinamikët e jetës tij, u rrit, u pasurua, u lartësua, por një gjë nuk ndryshoi tek ai. Ana humane, shpirti i tij social, nervi, biologjia, ADN-ja e tij si njeri. Gjërat të cilat nuk është dhe aq kollaj ti gjësht tek shumë njerëz, por Agimneza që i pasur dhe u bëj pasur në ambientin familjar që u rrit, në fisin që ai ka rënjet, ai u mëkua me këtë cilësi, u mëkua me këto cualiteti që nuk është dhe aq e thjesht ti gjësht tek të tjerët. Por Agimi nuk është një veçori në kuptimin e asaj çfarë bëri. Agimi mbetet një veçori në kuptimin e asaj që la pas, por edhe në kuptimin e mesazhit që ai jep për të ardhmen. Prandaj Agimneza do të kujtohet gjithmonë me dashuri, do të kujtohet gjithmonë me emërsi siç ishte jamba. Agimneza mbetet një lloj qetësuesi në kuptimin e kapërcimit të momenteve dhe situatave që në shumë raste dhe njerëz dhe burrat të Zot, qoftë edhe shtetar, janë thyer, janë rrëzuar e janë harruar. Ndërsa Agimneza me pendhen e tij elokuente, me humorin e tij natyral, por edhe me një si thuash gjuhë dhe komunikim njerëzor të veçantë, ka mundur të sfidoj pengesat, ka mundur që armiqt i afroj si miqt në tavolinën e tij dhe ka mundur që të komunikojë dhe të depërtojë në çdo mendje dhe në çdo zemër njerëzore. Prandaj është mëse e qartë dhe e pranueshme, mëse e ditur dhe mëse e vendosur që Agimneza do të mbetet pjesë e kujtesave tona, do të mbetet një rekord që në një mënyrë ose tjetër do të përbëj një referencë kur vjen puna për të vlerësuar pozitiven, kur vjen puna për të mbrojtur të vërtetën, kur vjen puna për të ditur për të dashuruar, kur vjen puna për të ditur për të respektuar, edhe të vjetrin, edhe të rijun, edhe nusën, edhe nënën. Agimneza ishte dhe mbetet mëshirimi i cilësive më të vjura njerëzore. Prandaj i dashur mik, i dashur shok, i dashur vlla, një gabim nuk ta falim. I ke shpejt. I ke shumë shpejt. Por, prapë të themi faleminderit shumë, për atë që kalem brapa. Për atë memorie, për atë rekord, që ne do të vazhdojmë të mbajmë ty, dhe do të vazhdojmë të jetojmë me ty, të komunikojmë me ty, të bisedojmë me ty, deri në ato momente që të kemi frymë. Fliqet i dashur mik. Fliqet i dashur shok.
Kjo nështë është nga intervjisat më të vështira që mund të flasë, sepse kena bëjë intervjista plot me artiste, me këshu që është dukë si një, ma shumë si një zbavitje. Nërsa të flasë për njëri që nuk është momentalisht ka ndru jetë, dhe që ishte njëri të pridhimshëm, është baraz me folë me njëri të këtë familjes tënde. Qa mund të flasë për njëri të familjes, si me dhe? Me Agimin nuk kemi pas lidhje profesionale, kemi pas një lidhje më të fortë se profesionale, dhe më dhënë lidhje shoqërore, shpirtërore, të cilën kjo i jepesh mundësi si ati si mua për të lidhë me njëri tjetën dhe për të kuptu njëri tjetën shumë mirë. Unë gjithmonë i kam vlerësuar djem të inteligent, më dhënë ishë një ideal shumë inteligent, për nga ana profesionale, dijet e punë, si gazetar, si jurist, i cili, si a i dhe unë, nuk kemi hyrë në këto detaje, por a i ka që një simpatizant i pikturës time, dhe unë shumë një simpatizant për mënyrën e ti se si shkruante, mënyrën realet. A i nuk përdorte, ndryshe nga tjertë, ishë nuk ishte këshu, dhe unë është si një kamerë e fshetë që të rgonë një realitet, dhe mi gjitha ishë një djalë hokatar, dhe me thonë që kur erdi këtu, për erë që do vinë të përgjithmonë në Amerikë, u gëzova sepse kisha mundësi të pi kafe me një njeri të dashur, dhe me thonë, nga disa njerëz të dashur që kam unë në jetën time. Mirë po, vdekja shumë e pamëshirshme dhe unë gjithmonë deklaroj që po prishin ekuilibrat, njerëzit e mirë po ikin para kohë, se ne gjithë do ikim, kuptohet. Po ikin para kohë, kur kemi nevojë për ta, kuptohet. Si këtu, si në Shqipëri. Dhe unë them që të marojnë ky zinxhir shuarjes të këtyre njerëzve të mirë dhe të vendosin ekuilibrat disi. Po i lutëm Zotit të vendosin ekuilibrat. Na ikun i djalë jashtëzakonisht i dashur, jashtëzakonisht i mirë. Unë jam shumë jam në gjendje normale, dhe me thonë, edhe kur, si me thonë, jetën private. Sepse di e vdekja ti, por njeri u s'do të besojnë, dhe me thonë. Unë i ngushlova tjatin, të jamë dhe i thashje, tani do t'a keni gjallë, ta mom. Se pas i vujten një prej 2-3 vjetësh me dhe, ta shi do t'jetë ta mom i gjallë. Gjime dhe them se aji është i gjallë. Ke njohur qysh në rinjë në heshme në tropoj me siguri? Pa tjetër, aji ka qenë në të gjitha fushat që mërë të pjesë, spikatër si talent, që ofte dhe si futbolist. Ka qenë një sulmus jashtë zakonisht i shpejt dhe teknik, që ishte një talent, si që pasoj me graduimin e ti në përgjut e huja si njohësi anglishtes, si gazetar, si jurist, dhe mi gjitha ka qenë shumë shoqëror, dhe me thonë, një djalë që bënd të ndera, po ndera jo me shkel keqë, të jepte atë që duhe që kishtë të drejtë, një djalë që kam pas relacione jashtë zakonisht mira, dhe me thonë, unë zdi qërë. Në Tiran, në karrierën të uaj edhe në karrierën e ti keni shkuar po thuj se paralel në atë kohë, kur keni ardhur nga tropoja, më thuj diçka që ka më në mendë për kohën e ti në Tiran? Unë, pa mërësi si jam pak para në moshu, po kur thatë ju që kemi qenë njëtën periudhë në Tiran, a i ka punur dhe në zyrat të larta të drejtsis, dhe më thonë, por më shumë matë me në Agimi se sa ta ministrat e drejtsis asaj kohë. Sepse kjo ishte, si të thush, ta mom një nënpunës i shdut me qenë nënpunës modern, një nënpunës nga ato që i kemi kalu në burokrat, dhe ka pas, dhe me thonë, ishe shumë e fështirë ta ishje nga puna, për arsyen e mënyrës e si a i zbaton të ligjin dhe se sa i përkushtoj për zbatimin e ligjeve. Dhe kush e manë me në Agimin, dhe manë lidhe me mardonje me këshu probleme, se qdo njeri ka halet e vetë, a i ka qenë, si me thonë, ndim si parë. Unë kam dhe intimitetet tjera, thoshte, nazmi e ullja qmimin pikturave, se kam ca miqë, po nuk i blenë shtrejt. Dhe kur ngele shkeq për lek, thoshte, hajde, me 250.000 lek të ashesun pikturën të gjej. Ma tepër, nuk e kuptojnë që ta marin se sa vler ka piktura. Dhe me thonë ishe i njëri i kësaj shkë, edhe me këta njerëz unë gjithmonë kam pas një mardhanje pak ma lartë se piktura e pak ma lartë se profesioni. Dhe
një njëri që ta zbukuron dhe tavolinën me si hokatar, si djalë tepër inteligent, dhe që të shunte polemikat, se ne zakonisht ma e mend për njerëz që përplasemi për ide, për kultura. A ishte një ekuilibrus i mrekullueshëm, duke i kuptu edhe dy krat. Dhe kjo është një gjë e rrallë. Dhe me thonë, është fatkesi, inshallah, ndërprejet kjo loj prej Zotit, kjo loj ndarje jetet të njerëzve të tilë në moshat të reja. Oroj që tjetë një e ardhme tjetër. Unë i kam ngushluar nga afër dhe i ngushluar në përmes kamërës. Tjatin Bajramin, nanën Zojen, vlajnë, agronin, kushrit e ti, që cilin kanë qenë prezent dhe kanë kontribu, dhe me thonë, në dhimin e prindve, si edhe kanë për cilë dhimin e ti. Se naturisht dhe i ka kalu me dhimje jetën, si që kemi afërsisht dhe ne, dhe me thonë, që kemi qenë jo në kuptimin e gjakut, por të një shoqëria shumë të afërt. Dhe uroj që vajzat e veta, në ato vajzat mrekullueshme, që aq sa dhe thonë, janë edhe në shkollë janë të mrekullueshme, janë nga të klasi i parë, të ruajnë nga baba i tyre ato virtytet më të mira që ka pas ai, dhe me thonë, talentin, zelin për punën edhe marrëdhëniet shoqërore, që ishte modeli marrëdhëniet shoqërore. Unë mbaj mend babain, Baramin, babain e të ndjerit Agimi, e mbaj mend që i fëmijë i vogël, që dëgjoja në familje, që thoshte babai vinte vonë, isha me Baramnezën, isha me Baramnezën. Këtë mbaj mend që i vogël, pastaj më vonë dinja lidhjet e ngushta që kishte me matë dhe respektin që kishin për njëri tjetrin, një familje jashtëzakonshme e Tropojës që edhe sot vlerësohet nga tropojanët, sidomos nga Treva andej që i ka kalu, emri Baramnezi ka kalu dhe kufit e Tropojës natyrisht. Nuk di çfarë të them, ndiem të flas për Agimin. Agimi ka qenë një njeri i jashtëzakonshëm, ashtu si thonë, ish kolegët e tij në Tiranë, në gazetar, një intelektual i mirëfill, një njeri i jashtëzakonshëm. Unë kam pas fatin të takoj dy herë. Hera parë ka qenë në periudhën kur punonte në prokurinë e përgjithshme, që ishte këshilltar pranë sa mbaj mend pranë prokurorit Sollaku. Jemi takuar na thinkemi ngra një darkë bashkë dhe ka ngeli, a ishte takimi jonë i parë dhe ngeli shumë i surprizuar dhe me shumë dashuri, dhe më thonë, ndjeshim një dashurit mirë fillt nga që babalart i kishe miq. Po ishte njëri një, më kam lënë përshtypje djarë zakumë që në takimin e parë. Ka lënë një emër shumë të mirë dhe është gjë shumë e vështirë në këtë periudhë tranzicioni 20 e sa vjeçar që ka kalu Shqipëria, edhe një periudhë shumë të vështira që ka jetu dhe ka punu, i ndjeri Agim Neza të lësh një emër të mirë. Edhe Djebilis në momentin e parë që është marrë vesh vdekja e tij fizike, ka pas një reagim të jashtëzakonshëm në Shqipëri, nga mediat, nga kolegët, nga vetë presidenti i Republikës, i cili ka dërguar ushtrime direkte familjes Neza, edhe me shumë drejtë. Pra, në këto vite që jetoi Agim Neza, shumë të vështira, them, ai ka bërë, ka lënë diçka mbrapa. Edhe ai në fund fare bilis arriti të botonte edhe një libër për guidën turistike në Shqipëri, që ishte një mund të them një vepër shumë e madhe për turizmin edhe për Shqipërinë. Kishin, me sa kam një uri, kishte një dashuri të veçantë për Shqipërinë. E donte shumë vendin e tij. Tu shikon shumë shqiptar që kanë ikë vite me radhë dhe e ndjejnë atë mallin edhe dashurinë, edhe un jam një nga prej tyre, po kam përshtypjen se ai e la të shkruar, do të thonë, deshi të bënte diçka edhe në ato vite që filloi ajo smundja edhe që e gryeti i dal nga dal. Deri në momentet e fundit që mora vesh edhe dje që ai deri në momentet e fundit që ka dhënë frymën e fundit, domethënë ai nuk është përkul në asnjë moment. E ka vujt me një forcë jashtëzakonshme gjithë këtë smundje. Edhe duke dëgjuar nga familja dhe nga ai vllai, thoshte që ai në asnjë moment domethënë nuk u përpiste të ruante veten përpara prindërve, babait, nënës e fëmijëve, domethënë mos ta tregonte atë dhimbje që ndjente, atë gryrë që po i bënte kjo smundja e poshtë, smundja e keqe. Ai iku ashtu i qet, iku duke lënë diçka mbrapa dhe nuk din, janë fjalët janë shumë pakta, nuk mund ta përshkruash në një moshë shumë të re, 55 vjeçare, në një familje shumë të fortë. Ka ndëruar natyrisht familjen e tij me qëndrimin e tij disa vjeçar, që në bankat e shkollës e me rradh,
janë fjalët nuk është lehtë gjesh fjalë për njerëz tillë në këtë. Megjithatë un përsëri i ngushëlloj familjen nëpërmjet ekranit të gjithëve. Babain, nënën, vllain, fëmijët, ju uroj të ken jetë dhe të rriten në me kujtimet më të bukura që ka lënë babai i tyre dhe biri i tyre. Familjen e Neza e kom njoft kur i këtu në Amerikë. Pra, kom një shumë për atë familjet në Rome, veçanisht për Alibrin e për luftat e tyne, edhe kom pas qaq dëshirë, mu njoft sa më mirë me tonë, me ata burra, si kanë lanë levdije histori në vendet tona. Qashtu, pse këtë djalin nuk ja kom njoft, po kom një shumë fjalë të mira, superlative për to, ashtu si kom pas gjithërë jëmë afrikë sa i familje, edhe kom pas respekt, edhe s'ma kom më rëmenje se kom e prit, djalin e bajde mërëles me voros, jëmë shumë i prikluam, jëmë shumë i mërzitun. Për familjen Agim Nezat edhe për ton Nezaj, kemi është një gjo, kanë hup gjithë një mosh kujtu mëdhej, kanë hup gjithë një luftar, edhe që të dhimte të bërbalojnë, si e kanë zanat ata, e si e ka zanat shpia tyne, fisi tyne. Është folur e shkruar shumë për Agim Nezën, sepse a i foli më shumë me pendën dhe mendjen e ti për Shqiprinë, për Kosovën, për problemet e adhëtorën Shqipërisë. Ndaj edhe vdekja e ti e parakoshme pati ka që honë anëmban Shqipërisë. Sepse në një formë ose në një tjetër, si që është theksuar, rritheksuar disa herë, a i bëri për ne më shumë se sa bëm ne për ta. Agim Nezën e një qifmi në vendlindjen tonë, në Bajramcurri, Malësia Gjakovës, dhe asë njëherë nuk e shihje vetëm, gjithmonë me shok edhe me miqë, që e shoqëruan gjatë gjithë jetës ti deri në përqiljen për në banesën e fundit. Agim Neza ishte një djalë skofnar, një djalë i qetë, një djalë i dashur, që dinte të bënte vetë miqë. E vetë mja gjë që nuk dinte ishte të bënte armiqë. Agim Neza në fillimet e tranzicionit kur erdhi në Tiranë, me aftësitë e tij, me mendjen e tij të ndritur dhe pendën e tij të artë, arriti të çajë në xhunglën që solli kapitalizmi, që erdhi më i egër se sa koha që jetonin. Menjëherë ai angazhohet me majat e gazetarisë botërore si që të Sky News i Londrës dhe me shtypin britanik, në të njëtën kohë që vazhdojnë edhe studimet dhe përveç gazetarisë merë edhe titullin si një jurist i përgatitur dhe i talentuar. Në çdo hap të jetës së tij, Agim Neza eci me këmbët e tij dhe arriti aty ku arriti, arriti në pavdekësinë. Agim Neza na dha edhe një mesazh tepër madhor, dashurinë, luftën, përpjekjet titanike për jetën kundër smundjes së tij të egër, të përbindshme, që ka rëzuar president, miliarder, që ka shkaktuar tragedi në shumë familje e në shumë vende. Mjekët në Tiranë i dhanë afate deri në 3 muaj jetë. Edhe këtu në Amerikë ndodhi e njëta gjë. Por në saj të dashurisë së tij për jetën, në saj të dashurisë së tij për familjen, në saj të dashurisë së tij për prindërit e tij, për shokët dhe miqët, arriti ta sfidoj smundjen, sepse siç e keni vënë re, nuk kam dëshirë të përmend atë që është një gjë e pashmangshme, siç është edhe vdekja. Agim Neza
e sfidoj vdekjen sepse nga 3 muaj afat që ishte dhënë, arriti të mbijetoj me atë përbindsh që janë të rral ata që kanë mbijetuar për rreth 2 vjetë. Kjo nësaj të dashurisë, përkrahjes, mbështetjes që gjeti edhe nga familja e tij, por edhe nësaj të shkencës mjekësore amerikane që është maja e botës, që nuk kurseu asgjë për këtë birë të Malsis Gjakovs, për këtë prind shëmbullor, për këtë birë tepër të dashur, për këtë gazetar të talentuar, për këtë jurist që drejtësinë e kishte në gjak dhe në shpirt. Prandaj Agimneza na udhims, na dhimset gjithnjë. Gjithnjë do ta ndjejmë mungesën e shokut si vllajt ton Agimneza. Por njëkohësisht edhe do të zbatojmë mesazhin e tij për dashurinë për jetën. Prandaj vëllezër motra, të afërm, miq e shok, mos harroni një gjë. Agimneza na lën mesazhin që ta jetojmë jetën dhe të mos dorëzohemi në asnjë situatë, në asnjë rrethon, edhe përballë të asaj që quhet smundja më të mërshme e këtij shekulli. Dritë i pas shpirti, dritë i pas femri, dritë i pas vepra e tij dhe mesazhet e tij madhore do t'i quaja qytetarë e njerëzore. Faleminderit miku dhe shoku im Agimneza. I lehtë të qoftë dheu i Amerikës. Familjes e shprehim ngushëllime, familja humbi më të dashurin e tyre, shqiptarët e humbën një gazetar të mirë, një shok të mirë, sepse gazetari është shok i popullit gjithmonë, sepse është gjithmonë në kontakt me popullin. Gazetaria humbi një shkencëtar të kësaj fushë, pra është një humbje e madhe për me ikjen e profesora Agimnezajt, dhe shpresojmë që vajzat e ti të rriten të gëzuara në të ardhmen dhe të kenë suksesin, ngushëllime të gjithëve juve që keni një orë.